Për telefonon? Naseri, një Krishtina. Naseri, mirë se erdhe. Ku jenë këto momente, jenë shpi, jenë punë? Jenë punë, jam shenë lokal, të punua. Okej. Veç u lejmërohet, jam të rejkull. Të falëndiri shumë që na ke telefonon. Shalom dhe menimin tem për koronavirusin. Hajde, urnat, lutë. Menoj se nuk është për unë neglizhue. Po. Te që në vetë i kam bytë në Itali, Italia, veç vetë na do me ta. Po, sakt. Maqedoni ka orë Sërbi, Shqipni, dikime e porë Shqipni, po du me thonë, zbëme po pa një, po bashkë të me lë shumë lërë, përse, po ne jam për veti pak i brengosër për situatën që të dëbë të dollë. Mendoj që është me u brengos, është me u brengos, ja. Sepse jemi të shmitarë, si që the edhe vetë Italia, gjitha i shtetë që është, edhe po pësën për i këti virusi. Qashtë, plot me medicinë shumë sofistikume, me krazume me ne, për shama, dhe. Po, sakt. A mendon që është veprimi duhun në ndërprerja e mësimit? Po, në qikën e kom gjimnaz, në vetë dytë, ma merë me nja që është veprimi duhur, si ma mirë është preventiv. Pa, ma sigur, sakt. Na mbile kemi nevoj për preventiv, se kur të vjen të na, mo, hajtë ditën e mirë. Ata që janë zhvitërën që në mënjë, ta i kanë të të tërë pusë, dhe tërseni, ka na e në të papë ma keshë, një e vëmë në arro, ma merë në qofë. Ma vesh mujmi shu durë në qilë, edhe mu lutë. Robi, të shëndesh. Ajde me të mirë.